Socialistët nuk mundën të përmbushin të gjitha ambicjet që i kishin vënë vetes si synim për mbylljen e sesionit parlamentar, një ndër nismat e qeverisë që u lançua po në kulmin e pandemisë, nga vetë kreu i qeverisë ishte ajo për legalizimin e kanabisit mjekësor. Nga zhurma e madhe e reagimeve që pasolli deklarata publike e kryeministrit, kur tha se po punoje me ekspert vendase të huaj prej afro një viti, dritën e diellit nuk e ka parë ende asnjë draft zyrtar. Se di, ka një grup pune që merret me këtë gjë, kur të vi në tavolina, natyrisht që mund t'ju them shumë më tepër se sa kjo që po ju them tani. Një tjetër nismë e qeverisë ishte dhe amnistia fiskale për ndryshe nga kanabisi mjekësor. Drafti u diskutua në kuvend, por të detyruar nga reagimet e forta të institucioneve vendase dhe organizmave ndërkombëtare, socialistët morën më shumë kohë për ta riparë. Sepse për amnistinë ka një draft që është kaluar në qeveri dhe që ka shkuar në parlamentin e Shqipërisë. Natyrisht është një nismë e rëndësishme e qeverisë së Republikës së Shqipërisë, afërmend që do të sulmohet. Është një fash shumë e gjerë njerëzish të cilët amnistia ju adresohet. Por nuk ka asnjë të themi që dim gërvishtje në këtë histori. Është shumë mirë që kjo periudhë jep mundësi akoma më shumë faktorëve që të shprehen për amnistinë fiskale. Prej vitesh opozita akuzon për thellim të borxhit publik, situatën e pranon dhe zëvendëskryeministri, por gjithçka e lidh me periudhën e fatkeqësive natyrore që goditën Shqipërinë. Braçe mbron nismat e ekzekutivit për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Fal më zonj, po pse unë komandova pandeminë të vinte në fund të mandatit? Do mendimin tim se doja fare, se isha shumë mirë deri në fund të vitit që shkoi, pavarësisht tërmetit, deri në konferencën e donatorëve. Të lutem, a mund të më thoni sa është borxhi publik që ka Shqipëria sot? Borxhi publik me aktin e fundit normativ do të shkoj 80.04% e prodhimit përgjithshëm kombëtar. Pandemia nuk ka ndikuar vetëm te punët e qeverisë socialiste, por edhe tek të partisë. Të paktën ky është argumenti i forcës kryesore në vend, që nuk po arrin dot të zgjedh kryesinë dhe sekretariatin nga asambleja e re. Partia Socialiste nuk mund të sillet e papërgjeshme, të bredhë dhe të hyjë dyqan, pa maskë, pa distancim social. Parlamenti me 122 deputet mbledhet edhe me stafin. Parlamenti me 122 deputet është shpërndar në një sallë që se di se sa metër kub, vëllim ka. Salla e Pallatit të Kongreseve. Po flisni për të madhe. Për të madhe. A për të madhe në fare? Po, aty ku janë bërë kongreset, ku janë bërë. Faleminderit për alternativën. Mund tjetë edhe kjo alternativë. Jo, thjesht është çështje neglizhence, është çështje e Covidit, apo është çështje e justifikimit për të mos mbledhur dhe çështje e neglizhence, është çështje e përgjegjësisë. Asambleja e re e socialistëve u zgjodh 10 ditë para se pandemia në vend të konfirmohej zyrtarisht.